Ju ndodh që gjatë natës të ndjeni një bezdisje të lehtë në gryk, apo të zgjoheni i papritmas dhe të shihni në lëkurë një skuqje të lehtë, apo një njollë që nuk e keni patur më parë? Padyshim që në trurin tuaj fillojnë të shfaqen me 10 pyetje që kanë lidhje me shëndetin tuaj. Simptomat që sapo konstatove të duken serioze dhe paralajmëruese se diçka jo e mirë po ndodh në organizmin tuaj. Fillojnë ndjerësitjet e para. Ju pushton ankthi dhe gjëja e parë që bëni është klikimi në internet mbi këto simptoma, me dëshirën për të gjetur origjinën e shqetësimit tuaj nëpërmjet këshillimit me doktor internetin. Është e padiskutueshme që të klikosh simptomat në internet është më pak e kushtueshme se të kryesh një konsult mjekësore. Gjithashtu, klikimi në internet është më i shpejt dhe të kursen kohë se sa po të shkosh tek doktori apo të fiksosh takimin me të. Por, nga ana tjetër ju duhet të mendoni. Përgjigje që do të merrni nga doktor interneti, a mund të klasifikohet e sakt nga ana mjekësore? Sigurisht që jo. Në një pjesë të mirë të rasteve, ju mund të merrni vetëm një orientim të përgjithshëm në lidhje me simptomat që keni klikuar. Por, kujdes, nuk përjashtohet që në pjesën më të madhe të tyre, përgjigja mund të jetë, ju vuani nga një sëmundje e rrallë dhe e pashurueshme. Disa vite më parë në psikiatri, termi hipokondri, apo e thënë ndryshe frika ndaj sëmundjeve, u zëvendësua me një term tjetër, mbase më të përshtatshëm në raport me kohën në të cilën jetojmë, pikërisht për të përshkruar këtë ndjenjë të ankthit ndaj shëndetit. Kjo simptom e re u quajt cyberkondri, apo ndryshe ankthi ndaj klikimit të simptomave mjekësore në internet. Sipas Institutit Psikiatrik Emily Doherty në New York, kjo sëmundje përshkruhet kështu: vartësia ndaj kërkimit të egzageruar të simptomave mjekësore në internet. Në fakt, është thjesht një përcaktimi e saj që normalisht njerëzit në 90% të rasteve bëjnë. Googlimi në internet për çdo gjë, nëpërmjet konsultave virtuale me doktor internetin. Në qoftë se ju jeni një frekuentues i mirë i faqeve online, me kalimin e viteve keni mësuar të diferenconi ato website apo faqe që janë serioze, të mbushura me informacion të vlefshëm, në dallim nga faqet me këshilla të pavlera, jo mjekësore dhe jo shkencore. Ju arrini të dalloni nëse informacioni i marrë vjen nga burime profesionale dhe të bazuara në shkencë, apo nga bloger dhe komente nga forumet që nuk kanë asnjë lidhje me shkencën dhe mjekësinë. Por sigurisht, kjo ndodh kur ju jeni një person i shëndetshëm, pa ankth dhe i arsyeshëm në gjykimin tuaj. Në qoftë se ju jeni cyberkondrik, pra vuani nga ankthi i klikimit të simptomave në internet, pikë së pari nuk merreni fare me faqen nëse është serioze apo jo. Ju kapeni pas detajeve të vogla, komenteve të pavlera. Madje, mendoni se çdo gjë e shkruar ka lidhje me ju. Çdo shenjë apo figurë një sëmundjeje ju përket ju. Dhe në këtë mënyrë, ankthi ju shtohet dhe hyni në një rreth vicioz. Kështu ju arrini të mendoni se nga një njollë vogël në lëkurë mund të arrini deri në sëmundje të pashurueshme. Pra, ajo njollë nuk është thjesht një problem i vogël i parëndësishëm, por një shenjë që ju jep trupi se diçka e keqe dhe pa evitueshme po ndodh. Nëse vërtet ndjeni kështu kur klikoni në internet, një këshillë e vogël: mbyllni kompjuterin dhe drejtohuni tek mjeku juaj për të sqaruar në mënyrë profesionale shqetësimet që keni. Mirëmbrëma të gjithëve, në emisionin e sotëm do të trajtojmë dy argumenta, njëri më i rëndësishëm se tjetri. Përsa i përket pjesës së parë, do të flasim në fakt mbi një fenomen. E kam fjalën për varësinë që shumë prej nesh kanë ndaj internetit, për të kërkuar në internet informacione lidhur me simptoma apo probleme të ndryshme shëndetësore që mund të kemi gjithë secili. Ndërsa, në pjesën e dytë, do të diskutojmë lidhur me rolin e suplementeve mjekësore që ndikojnë drejt për së drejti në rritjen e imunitetit të organizmit tonë. Por, për t'ju rikthyer argumentit të parë që sapo përmenda. Në fakt, kemi dëgjuar gjithmonë për varësi të ndryshme, varësi ndaj alkoolit, ndaj duhanit, ndaj drograve të ndryshme, varësi edhe ndaj bigjozit. Por, varësia ndaj doktor Google apo doktor internetit është një lloj varësie e re, le të themi, e kohëve moderne, ku njerëzit klikojnë duke kërkuar në internet çdo gjë që ka lidhje me shëndetësinë. Kjo varësi, që quhet cyberkondria, është bërë kaq e shpesht, madje edhe shumë problematike për vetë mjekët, sa në studiot apo klinikat e tyre mjekësore mund të dëgjosh apo të shohësh tabela të tilla që janë shndruar edhe në meme në rrjetet sociale. Do t'i shohim disa prej tyre bashkë, në fakt janë edhe shumë
humoristike gati-gati. Një prej tyre thotë, don't confuse Mr. Dr. Google with my medical degree. Pra, mos e ngatro Dr. Google me diplomën time mjekësore. Shumë mjek mund ta kenë këtë filxhen në fakt për shkak të përballjes me fenomenin e Dr. Google. Do të shohim një tjetër. I've just diagnosed myself in internet, I came for a second opinion. Pra, sapo e kam diagnostikuar veten në internet, por kam ardhur te doktori për të kërkuar një mendim të dytë, një opinion të dytë. Dhe një tjetër që është gjithashtu mjaft interesante. People will be overcharged for annoying the doctor with diagnosis gotten in internet. Shumë shpejt mund të filloj që njerëzit të duhet të paguajnë, pra të paguajnë ekstra shtesë për shkak se e mërzisin mjekun me diagnozat që gjejnë apo zbulojnë në internet. Janë shumë e shumë të tilla në fakt gjithmonë në internet, por shohim ku do të përqendrohemi sot dhe nisim bisedën e parë. Ndodhemi në studio fillimisht për të zhvilluar bisedën e parë me zotin Ermand Mertenika, i cili është inxhinier biomjekësor, lidhur natyrisht me argumentin e parë që do të trajtojmë sot në emision, pra varësi ndaj internetit për të kërkuar shpjegimin e shumë simptomave apo problemeve shëndetësore që mund të kemi. Ermand, mirëseerdhe. Mirëseu, gjithashtu është kënaqësi shumë e madhe që të jemi tek ju në Top Channel, gjithashtu tek emisioni juaj Hipokrati, që është një target shumë i rëndësishëm edhe që u jep mesazhe të rëndësishme pacientëve në gjithë territorin shqiptar. Jo, më kot e nisim bashkë bisedën sepse duam informacione sa më të sakta nga një inxhinier, por edhe informaticien siç ju jeni lidhur me këtë fenomenin e klikimit dhe të kërkuarit të lidhur me diagnozat apo problemet shëndetësore. Si është tendenca sot me popullatës për të kërkuar lidhur me çdo gjë në internet, po veçanërisht kur vjen puna për problemet shëndetësore? Duke pasur parasysh aktualisht që jemi në vitin 2020 dhe teknologjia është avancuar gjithmonë, dhe duke pasur parasysh një kjo teknologji ka shkaktuar ose ka sjellur një mori informacioni siç është data centra të Google, atëherë njerëzit janë më shumë të fokusuar që të kërkojnë për çdo lloj patologji, pra të navigojnë në këto data centra, pra në teknologjinë e informacionit ose në këto serverat, mega serverat më të mëdha botërorë, i cili është Google. Kjo aktualisht është quajtur, domethënë në një sektorin shëndetësor është konceptuar edhe si Dr. Google, ku njerëzit aktualisht 40%. Që ta shpjegojmë, jo se është vërtet Dr. Google, po ka marrë le të themi një lloj po, është një mjek virtual i cili aktualisht siç e përmendëm që është Dr. Google, ku njerëzit ku aktualisht pacientë të cilë ose persona të cilët vuajnë nga një patologji e caktuar janë të targetuar që vetëm të gjejnë informacionet në këto browsera, por sigurisht këto browsera më tepër duke pasur atë logjikën, ata shkaktojnë çrregullime psikologjike, pra duke i futur ato në një stres neurotik gjatë së cilës ushtohet më shumë ky presion duke gjetur informacione të cilët nuk janë absolutisht edhe të sakta në lidhje me ato patologji të cilët kanë. Ka një le të themi një dallim moshe ky fenomen, cila fashë moshore kërkon më shumë ose është e prirur më shumë për të kërkuar lidhur me problemet shëndetësore? Aktualisht unë mendoj që kjo nuk ka ndonjë fashë domethënë nuk ka një specifikim të caktuar të moshës, por ideja dhe koncepti është që ato persona të cilët vuajnë nga një patologji e caktuar, qoftë një patologji e lehtë, e deri në patologjitë ose në sëmundjet akute, normalisht janë të fokusuar që të gjejnë informacione gjithnjë më tepër për të parë se si qyshtek mund të ndryshojë ose se si mund të ketë një zgjidhje për të diagnostikuar. Por kjo aktualisht është një mënyrë e gabuar sepse në vend që të shkojnë tek ata, të cilët quhen doktor real në thojza, shkojnë dhe navigojnë nëpër agent virtual ose në doktor virtual siç themi që është Dr. Google. Jam kurioze, nuk e di nëse ka ndonjë të dhënë lidhur me këtë, çfarë kërkojnë më shumë shqiptarët në Google për sa i përket gjithmonë simptomave ose problemeve shëndetësore. Duke patur parasysh aktualisht që teknologjia gjithnjë më tepër po shkon edhe po rritet edhe jetojmë në vitin 2020, problemi më i madh aktualisht qëndron tek dy ose target kryesor në tek qytetarët është gjithmonë sëmundjet kardiovaskulare, gjithashtu edhe kancerat, pra sëmundjet tumorale, sepse ato aktualisht po shtohen me kalimin e kohës dhe pikërisht ky është ai target gjatë të cilës pacientët i bën shumë të stresuar dhe
gjithmonë i bën pre e kërkimeve të ndryshme për të gjetur informacione të ndryshme në këtë aspekt. E kuptoj. Si ta dallojmë një faqe mjekësore serioze? Domethënë, çfarë kriteresh e përcakton një faqe serioze? Numri i ndjekësve, domethënë, si mund ta kuptojmë? Duke pasur parasysh aktualisht që ne flasim për këtë spektër virtual, mund aktualisht sugjerimi është që aktualisht Dr. Google, siç e themi, është një gam virtuale ku njerëzit ose pacientët shikojnë dhe gjejnë informacione, por që kjo nuk është plotësisht e saktë. Sepse, për shembull, po marrim një rast të tillë. Nëse aktualisht një person, për shembull, ka një dhimbje koke, atëherë ai mund googlojë dhe mund të gjejë informacione nga më të ndryshmet që kjo dhimbje koke mund ta çojë atë deri në tumoret cerebral ose të tumoret e trurit, pra duke i krijuar një presion akoma më të madh psikologjik dhe duke e futur gjithnjë më tepër në stres. Por aktualisht ky person harron që stresi i tepërt shkakton rritjen e hormonit të kortizolit, i cili ky hormon kortizoli shkakton sëmundje akoma më të mëdha, pra është një patologji shtes i cili ushtohet patologjisë aktuale që ky person ka. E kuptoj, po gjithsesi, kjo është interesante kjo që thoni ju, në fakt që këta njerëz le të themi kërkojnë dhe në bazë të kërkimeve që shpeshherë përfundon me një lloj diagnoze të gabuar përmes informacioneve të internetit, smuren edhe më shumë. E kuptova saktë. Po, është shumë saktë. Okay. Duke pasur parasysh faktin që këto aktualisht navigojnë dhe kërkojnë informacione, normalisht nuk mund të themi që në web browserat ose në data centerat, pra në këtë rrjet global të IT-s, nuk mund të gjejnë informacione të sakta. Ka dhe informacione të sakta, por që vetë pacientët të cilët vuajnë nga një patologji futen në një labirint ku në këtë labirint ato rrotullohen edhe kërkojnë pikërisht të gjejnë informacione nga më të ndryshmet. Ndërkohë, në qoftë se ata shkojnë në një mjek real, pra në një doktor i zakonshëm, gjatë të cilës diagnozën e përcakton saktësisht, atëherë e kupton dhe vetë se ku ishte futur më përpara. E kuptoj, po për t'ju rikthyer sërish sigurisë së faqes. Nga ta kuptojmë që kjo faqe të cilën kemi kërkuar dhe mund të marrim informacione për një sëmundje të caktuar apo për një problem të caktuar është serioze. Domethënë, është numri i ndjekësve, numri i klikimeve, individët që për shembull që janë në forumet e kësaj faqeje. Aktualisht unë mendoj domethënë që në të gjithë faqet në përgjithësi ekzistojnë spekulacione të ndryshme apo opinione të ndryshme në varësi të patologjive të ndryshme, të cilët këto janë të cilët janë të rrethuar nga një temë të caktuar. Për shembull, një dhimbje koke, siç e përmendëm më parë, persona të ndryshëm, pacientë të ndryshëm spekulojnë patologji, shenja të ndryshme etj. Normalisht që klikimi, numri klikimeve, domethënë në një faqe është shumë e rëndësishme sepse ajo normalisht tregon edhe ndjekshmërinë edhe target groupin e faqes, pra persona të cilët kërkojnë të gjejnë një informacion të caktuar në lidhje me një sëmundje apo një patologji, duhet patjetër të shikojnë ose të kërkojnë në Google ato faqe të cilët kanë një target group. Për shembull, kush është target group? Është healthcare group. Pra, jo të shpërndahen pikërisht pra në browsera të ndryshëm apo në portale të ndryshme, por aty ku është target grupi që është në in healthcare systems, pra në sektorin shëndetësor. Me që jemi këtu, si certifikohet një website mjekësor? Pra, ka një organizëm, le të themi, që e vërteton seriozitetin apo se sa profesional është një faqe gjithmonë në këtë drejtim? Duke pasur parasysh që teknologjia tashmë është avancuar edhe çdo kush mund të promovojë, pra bota e marketingut digital është e gjerë dhe e gjatë, normalisht që çdo person mund të hapë një website, mund të reklamoj shërbimet e tij, mund të reklamoj veten, mund të reklamoj çdo produkt etj. Por që siç e thash edhe më përpara, domethënë e vetmja gjë ku këto persona janë të interesuar, pra këto pacientë janë të interesuar të gjejnë një informacion të saktë, është target group i faqes. Pra çdo kush mund të hapë një website, por duhet shikojnë aty ku është më tepër klikueshëm, pra numri i klikueshmërisë ose numri i ndjekësve dhe gjithashtu target groupi, pra tema e caktuar e kësaj faqe ose e këtij grupi. E kuptoj. Po penalitete, ka penalitete le të themi për ato faqe që lëshojnë informacione false që ndonjëherë mund të arrinë edhe të dëmtojnë shëndetin e njerëzve? Duke pasur parasysh që aktualisht jetojmë në një botë të hapur ku secili mund të shprehë mendimin e tij dhe siç dihet media e shkruar apo e folur është e lirë, normalisht që nuk ekzistojnë penalitete në këto faqe. Por që ideja dhe koncepti është që vetë persona dhe ndërgjegjësimi i këtyre personave që të mos fokusohen shumë në kërkimin online të zgjidhjes së patologjisë apo sëmundjes që kanë, në vend që të drejtohen tek mjeku real, është dëm për ata, sepse në radhë parë zvarrisin diagnozën e tyre dhe siç e dimë në një anë, sa më shumë të zvarrisësh të diagnozë, aq më tepër është kostoja e tyre. Për shembull, le të marrim një rast. Unë aktualisht kam qenë në kontakt me një person i cili para disa vitesh kishte një gjendër të vogël, domethënë tek gjendra e vështrimës, pra një adenom pleomorfike.
e neglizhoi këtë duke parë në internet është një gjendër që largohet pra automatikisht vetë, domethënë. Por me kalimin e kohës, me kalimin e viteve, kjo gjendër kishte një ritëm progresi të ulët të zhvillimit. Dashnjë nuk shkoi tek mjeku, por vetëm përmes informacioneve që kërkonte në internet. Sigurisht. Pra vetëm shikonte në një segment caktuar kohor kishte një progresion të ulët të kësaj gjendre. Pra çfarë ishte? Ishte një gjendër benign. Por që ai nuk e kuptonte aktualisht që kjo gjendër zhvillohej në pjesën e qafës. Ne dim që këtu është zona më e rëndësishme që është nervi facial. Pra degët e nervit facial, të cilët janë responsible për të gjithë gesturat e fytyrës. Pra nervat e fytyrës janë të përgjegjës për gjithë lëvizjet mimike të fytyrës. Po. Dhe pikërisht kjo mas tumorale, kjo adenom aktualisht kishte prekur trungun, gjithashtu edhe disa edhe anën e poshtme, domethënë degën e poshtme dhe të lartme të nervit facial. Ai akoma nuk ishte shkuar të mjekohej, të ekzaminojnë rreth parë. Sigurisht nuk ishte shkuar sepse vetëm stresi i tij ishte të kërkonte informacione të ndryshme online se si mund ta zgjidhte, se çfarë medikamentesh mund të gjente etj. Pra informacion gjëre gjatë pas zgjidhje. Por që kostoja ti rritej. Sepse çfarë kuptim kostoja rritej? Kostoja rritej sa më i madh bë tumori, aq më rrezikshëm është. Kostoja shëndetësore keni fjalën. Okej. Kostoja shëndetësore, pra, sa më i madh bë tumori, aq më rrezikshëm është për nervin facial, sepse më njëherë personat kalojnë pas një kirurgjie caktuar, personat kalojnë një palepsi, pra një paralizë faciale, gjatë së cilës do shumë kohë që pjesa e fytyrës pasi është dëmtuar nervi facial të rikthehet në gjendje normale ose mund të jetë permanente. Ndërkohë çfarë i thonin informacionet që kërkonte në internet? Që kjo është një gjë që largohet me kalimin e kohës, nuk ka asgjë për të shqetësuar? Në një farë mënyrë aktualisht në internet ai merrte informacione qoftë edhe të sakta, qoftë edhe të gabuara. Në një anë pra merrte informacione të cilët janë nishte neglizhencë, pra duke pasur parasysh që kjo mas tumorale që ishte benign, okay, me kalimin e kohës do të kurrej dhe aktualisht do eliminoj vetvetiu. Por në një anë tjetër ai normalisht që kuptonte dhe perceptonte riskun e kësaj mase, sepse masa benign ishte në një proces saktuar rritjeje dhe me kalimin e kohës këto që janë tumore benign mund të ndryshojnë edhe fazën e tyre, the stage, pra mund të ndryshojnë fazën, mund të kthehen edhe në malinjë. Por që duke padur parasysh që këtë masë e kishte në gjendër në degën e nervit facial. Okay, se kam përshtypjen për shkak të anglishtes që e keni ju ka mbetur le të themi pjesë e të folurës tuaj benign e keni fjalën për benign. Benign është po benign, është tumori i cili është i mirë dhe malinjë është tumori. E çfarë ndodhi, jam kurioze se si ka mund se ky person nuk shkonte në asnjë moment te doktori. Kur u bind për të shkuar te mjeku për ta ekzaminuar? Aktualisht kur ky tumor filloi që të zmadhohej dhe pati një deformacion facial, pra simetria e fytyrës nuk filloi që të divergjonte, pra një ranë e fytyrës, duke pasur parasysh që edhe ngritjen e veshit edhe shfaqjen e masës tumorale, pra ekspozimin, atëherë kuptoi që ky po kthehej në një person introvert. Pra deformacioni facial e bënte që të qëndronte brenda, që të humbiste aktualisht kontaktin me njerëzit dhe pikërisht në atë moment pas disa vitesh unë ndërgjegjësua që tha unë do shkoj tha që aktualisht të marr një informacion dhe mjekësor, ta eliminoj shkencor të saktë lidhur me këtë problem që kam. Sigurisht. Pasi aktualisht shkoj dhe bëri diagnozën, leqë diagnoza ishte shumë e gjatë për shkak të zvarritjes. E kuptoj. Filloj fillimisht me analizat e gjakut, me analiza hormonale, me eco ultrasound, me CT scan, pra me scanner, gjithashtu dhe me rezonancën magnetike, dhe mjeku i tha, do me thonë, që koha ishte zvarritur dhe risku ishte shumë i madh për të ruajtur nervin facial. Pra, që për ta përmbledhur, se jemi dhe në fund të kësaj bisede të parë, një gabim i tillë, që mund të, domethënë, të harxhosh kohën vetëm duke kërkuar në internet për informacione dhe mos shkosh te mjeku, kostoja mund të jetë e madhe, ndonjëherë edhe jetësore apo jo. Mund të kishte marrë dhe jetën këtij personi. Po, absolutisht. Për cilin po flisni? Unë aktualisht i sugjeroj të gjithë qytetarëve, domethënë, duke i dhënë edhe një mesazh ndërgjegjësues që çdo person i cili aktualisht i shfaqet një patologji e caktuar, qoftë edhe e vogël, të drejtohet në sistemin shëndetësor. Pasi kjo patologji e vogël dhe kjo zvarritje diagnoze mund të çojë në aktualisht në probleme akute të cilët mund të ndikojnë edhe në jetën e tij. Okay. Si në rastin e fjalë që ky person do sonte një paralizë faciale dhe për një kohë shumë gjatë, qoftë në mënyrë permanente, do kishte psuar palepsi pa paralizë. Faleminderit që na e sollët këtë shembull konkret. Këtë shembull konkret edhe për treguar se sa i gabuar mund të jetë pikërisht kjo. Do shohim një material, Ermandin do ta mbajmë këtu sepse pas pak do të kemi mundësi të bëjmë një kërkim real edhe të shohim se si mund të kërkojmë në internet për probleme apo simptoma të ndryshme. Por do të shohim një material tani lidhur me pyetjet mjekësore që njerëzit bëjnë më shpesh në internet duke kërkuar pra informacion nga doktor Google. E shohim.
Çdo kush nga ne, qoftë edhe sikur për një herë të vetme, ka bërë kërkimin e simptomave mjekësore në Google dhe rezultatet mund edhe të kenë qenë të tmerrshme. Madje ndoshta juve ju nxori se shenjat që keni lidhen me një sëmundje kërcënuese për jetën? Oh, edhe mua kështu më ndodhi, e po le ta pranojmë. Në përpjekje për të diagnostikuar çështjet tona shëndetësore, doktor interneti është duke na bërë më shumë dëm se sa mirë. Raporti vjetor i Google na jep më shumë detaje se cilat janë 8 pyetjet më të kërkuara në të gjithë botën lidhur me shëndetin. Pavarësisht se çfarë përgjigje keni marrë nëpërmjet internetit, ne ju ofrojmë për secilën nga pyetjet tuaja qëndrimin e duhur mjekësor nga mjekët specialistë të fushës. Si të ul presionin e gjakut? Është kjo pyetja më e googëlluar për gjithë vitit 2019 për sa i përket shëndetit. E po ju themi se ju nuk duhet të merrni përbaz çdo përgjigje që doktor internet ju jep. Ajo që duhet të bëni është një takim me mjekun e familjes, vetëm ai mund t'ju jap orientimin e duhur. Është e vërtetë që modifikimi i stilit tuaj të jetesës është shumë i rëndësishëm. Zvoglimi ose evitimi i marrjes së natriumit, që gjendet në sasitë kripa, humbja e peshës, zvoglimi i stresit dhe aktiviteti fizik ndihmojnë për një përmirësim të presionit tuaj të gjakut. Dhe këto ja u këshillon doktor interneti, por me gjitha të, mos neglizhoni kur një takim e mjekun tuaj të familjes. Çfarë i shkakton gurët në veshka? Një përgjigje efektive që mjekët specialist mund t'ju japin për një tjetër pyetje shumë të kërkuar në Google lidhur me shëndetin tuaj është: një shkak kryesor i gurëve në veshka, pavarësisht nga lloj, është dehidratimi. Kushdo që është i prirur ndaj gurëve në veshka, duhet i kushtoj vëmendje hidratimit të mirë. Udhëzimi i Shoqatës Urologjike Amerikane për menaxhimin mjekësor të gurëve në veshka rekomandon që pacientët që formojnë gurë në veshka duhet të pinë më shumë se 2.5 litra ujë në ditë. Sa zgjat gripi? Kjo është pyetja më e zakonshme që të gjithë ne bëjmë kur na kap gripi. Sipas Qendrës të Shteteve të Bashkuara të Amerikës për kontrollin dhe parandalimin e sëmundjeve, të rriturit zakonisht zhvillojnë simptoma të gripit 1 deri në 4 ditë. Shumica e njerëzve përmirësohen për rreth 3 deri në 7 ditë, megjithse disa simptoma si kollitja dhe lodhja mund të vazhdojnë për 2 javë ose më shumë. Në përgjithësi, periudha e rikuperimit për shumicën e njerëzve është në më pak se 2 javë. Si ta ulim kolesterolin? Për të gjithë ju që e keni googëlluar këtë pyetje, mjeku specialist ju thotë se kolesteroli qarkullon në gjak dhe mund të përzihet me substanca të tjera për të formuar një depozit të trashë dhe të fortë në pjesën e brendshme të arterieve. Kjo mund të ngushtojë arteriet duke shkaktuar një gjendje të njohur si ateroskleroz. Për të ulur kolesterolin tuaj, mbani një dietë shëndetshme ushqimore dhe ushtrohuni për të paktën 40 minuta në ditë. Sa kohë qëndron alkooli në organizmin tuaj? Edhe kjo është një nga 8 pyetjet më të klikuara në internet. Pavarësisht shpjegimit që ju ka dhënë doktor interneti, mjeku specialist ka shpjegimin e tij. Jo të gjithë ndjejnë efekte të njëjta nga alkooli dhe sasia e kohës së qëndrimit të tij në organizëm. Kozgjatja mund të ndryshojë sipas llojit të trupit, moshës, gjinisë dhe faktorëve të tjerë. Rreth 5% e alkoolit që pini del nga trupi juaj nëpërmjet djersës, frymëmarrjes, urinës, feçes dhe pështymës. Megjithatë, ka një normë të përcaktuar të kozgjatjes së alkoolit në trupin tuaj. Kështu, kozgjatja e alkoolit në urinë është 3 deri në 5 ditë, në gjak 10 deri në 12 orë dhe në flok është deri në 90 ditë. Çfarë është HPV? Me të drejtë, kjo pyetje është në 8 pyetjet më të klikuara në internet, pasi është mjaft e ndjeshme dhe ka rëndësi etike. Por çfarë thon mjekët specialist? HPV ose e quajtur ndryshe papiloma virus njerëzor, është një virus shumë i zakonshëm që mund të çojë në disa lloje kancerësh më vonë në jetë. Në përgjithësi, HPV përfshin kancerin e qafës së mitrës ose vaginës. Infeksioni HPV gjithashtu mund të shkaktojë kancer në pjesë të pasme të fytit, duke përfshirë gjuhën dhe bajamet. HPV përhapet përmes kontaktit seksual me dikë që mbart virusin, prandaj bëni kujdes. Çfarë është keto? Me të drejtë ju doni të dini për keto. Fjala keto rrjedh nga fjala ketone, të cilat janë molekula që krijohen në organizëm gjatë konsumimit të yndyrnave të shëndetshme dhe konsumimit sa më të vogël të karbohidrateve. Ketonet shfrytëzohen nga qeliza në trup, në të njëjtën mënyrë si shfrytëzohet glukoza.
Gjatë ushqyerjes sipas metodës ketogjenike, burim kryesor i energjisë në organizëm janë ketonet, të cilat prodhohen nga konsumimi i drejtpërdrejtë i yndyrnave dhe nga rezervat jamore në trup. Kjo do të thotë që në këto kushte, organizmi shfrytëzon çdo ditë pjesë të dhjamit në trup për ta shndrruar në energji dhe ky proces quhet ketoz. Sa kalori duhet të ha në ditë? Shumë mirë që doni të dini për to. Në përgjithësi, studimet thonë se gratë ka nevojë për 1600 deri në 2400 kalori në ditë dhe burrat rreth 2000 deri në 3000 kalori në ditë. Sidoqoftë, numri i përgjithshëm i kalorive që një person ka nevojë në ditë ndryshon në varësi të një numri faktorësh, duke përfshirë moshën, seksin, gjatësinë, peshën dhe nivelin e aktivitetit fizik të vetë personit. Jemi kthyer në studio me inxhinier Ermandin, por kësaj herë siç e shihni do të bëjmë një demonstrim live nga studio e Hipokratit për të nëpërmjet kompjuterit që kemi vendosur këtu për treguar pikërisht se si veprohet për të kërkuar lidhur me një diagnozë mjekësore apo një problem shëndetësor që kemi dhe çfarë faqesh na shfaqen. E fillojmë me një, le të themi, me një diagnozë që kam shtypin që e kanë të gjithë her pas here. Kam një dhimbje koke. Zëm, un jam një paciente ose një njerëz që kam një dhimbje koke. Po. Si mund të kërkoj? Aktualisht, siç e tham edhe më parë, normalisht që të kërkosh në Google, pra ose të kërkosh në këto web browser, normalisht që mund të gjesh edhe informacione të sakta, por që fill përpara se aktualisht fillojmë lidhje me këtë, dua t'i sugjeroj të gjithë pacientëve të cilët kanë një problem, mos u fiksoni në rrjetet sociale sepse thjesht është një kosto shëndetësore juaj dhe është një mungesë ose më saktë një zgjatje diagnozës suaj kështu. Por, rëndësishme është që nëse e bëjnë një gjë të tillë, pra të kenë mundësi të kërkojnë aty ku duhet. Po, është vërtet që të kenë një informacion të caktuar, domethënë se si një informacion të përgjithshëm, për shembull, fjala vjen nëse kemi një dhimbje koke, duam të flasim vetëm shqip. Jo, normalisht që Google-i është databaza e cilës është English, edhe kush aktualisht shkruan English mund të gjejë akoma më shumë informacione, por që targeti jonë është vetëm shqip, flasim shqip. Atëherë, nëse kemi një dhimbje koke, për shembull, fjala vjen e shkruajmë në Google, siç e kemi dhimbje koke, siç e kemi atje, edhe aktualisht ne mund të gjejmë dy faqe të cilët kanë një kredibilitet ose janë faqe kredence, siç është aktualisht miaclinic.al, gjithashtu kemi edhe një faqe që është brufenet.al. Okej. Pra mund të gjeni informacione të ndryshme lidhje me këto. Nëse klikojmë aktualisht në këtë official website, pra në këtë faqe zyrtare të brufenet.al, këtu mund të gjejmë diagnoza apo patologji të ndryshme të cilët shpjegohen normalisht me detaj, por siç u thash edhe më parë, mundohuni që të filtroni atë pjesë gjatë së cilës ju patologjia juaj përshtatet. Mos u egzageroni me fluksin e madh të rrjeteve sociale në vend që të drejtoni te klinika shëndetësore ku aty do gjeni zgjidhjen. Me sa shoh tek faqja pra ka shpjegime të ndryshme, pra nga si shkaktohet dhimbja e kokës, migrena ka një shpjegim specifik, pra temperatura e lartë lidhet edhe me simptoma të tjera. Po, sigurisht ka, ekziston domethënë një gamë gjore informacione ku mund të marrësh një informacion i përgjithshëm bazik. Nuk është se mund të bëj një diagnozë të mirë fill siç bën mjeku me dhimbjen përkatëse apo specifike që ka gjithë secili prej nesh. Po, sigurisht është një informacion i përgjithshëm ku mund të perceptosh ose një informacion gjatë të cilës mund të përcaktosh afërsisht patologjinë dhe shenjat të cilët ke, por nuk mund aktualisht të koncentrosh dhe të përqendrosh këtu dhe u zgjidh. Po, sepse thua se do marr dhe këtë ilaçin se absolutisht, internet, absolutisht, absolutisht. Pra, në qoftë se kjo të marrë një informacion të përgjithshëm edhe le të themi thjesht jemi më të informuar. Sigurisht mund të marrim një informacion të përgjithshëm, pra trupi juaj ka vetëm nevojë të shkojë në sistemin shëndetësor, pra në klinika ose në spitale për të gjetur një zgjidhje emergjence. Siç e tham edhe më parë, kostoja e atij personi që pati një mas tumoral të vogël, që për një incizion i vogël mund të bëjë dhe mund të hiqej, duke evituar të gjithë të përshkallëzim, pra një rrezikshmëri akute të nervit facial. E provuam në shqip, tani ta provojmë në anglisht. Çfarë na del kur klikojmë headache, pra në anglisht dhimbje koke? Duke patur parasysh aktualisht siç e tha më parë që Google-i është një data center i fuqishëm, pra është një ndër data centrat më të fuqishëm global, dhe nëse aktualisht ne do shënojmë për shembull headache në Google, atëherë këtu do dalin një kakofoni informacionesh gjatë së cilës. Një mori informacionesh, çështja është si në brektyre duhet klikojmë ne. Aktualisht këtu janë shumë një kakofoni faqesh zyrtare, por për shembull nëse mund të marrni faqen e parë që është medicine.com, edhe këtu është një database shumë e gjerë e cila ka të bëjë me shumë sëmundje të ndryshme. Dakor. Dhe ne le të themi, gata kuptojmë që kjo është një faqe e besueshme.
aktualisht duhet shikohet edhe numri i shikueshmërisë, gjithashtu edhe kush rankohet e para në Google. A, pra ka rëndësi kjo? Sigurisht është ajo. Kush shfaqet e para në Google? Pa, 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 në search-in që kemi bërë, në kërkimin që kemi bërë, në kush shfaqet e para? Sepse aktualisht një official website ose më thënë ndryshe një faqe zyrtare çfarë do lloj që të jetë në rastin ton mjekësore, nëse rankohet e para, normalisht që ka shikueshmërinë më të madhe sepse Google-i vetë në mënyrë automatike automatikisht në mënyrë algoritmike përzgjedh rankimin e këtyre faqeve. E kuptova. Kështu që kjo na ndihmon, le të themi. Po, po, dhe mund të shkruajmë për shembull, nëse jemi këtu në Healthline, mund të shkruajmë në bar, për shembull fjala vjen headache. E keni fjalën prit, ta sqarojmë pak pra të shkruajmë dhe të kërkojmë tani brenda faqes, pra jo në Google, po brenda faqes Healthline. Po. Dhe sapo aktualisht kemi hyrë në këtë database të gjerë të një faqe të mjaft të klikueshme, pra të klikueshme shumë. E besueshme? E besueshme deri diku, normalisht sepse siç e përmendëm më parë, kredibiliteti qëndron vetëm tek mjekët real, pra në qendrat shëndetësore që drejtoni, atëherë këtu në këtë faqe do të dalin shumë gjëra, pra një kakofoni e gjërë gjatë së cilës edhe vet pacientët unë mendoj që nuk do gjen asgjë. Do humbasin, do thoni nga moria e madhe informacionit. Do humbasin nga moria e informacionit, gjithashtu edhe nga kjo kakofoni ose nga kjo xhungël të dhënash. E kuptoj. Gjithsesi, ne duam të orientojmë paktën drejt faqeve më serioze, atyre që janë më të besueshme, pra që edhe nëse kërkojnë të paktën të bëjnë një kërkim të mirë. Pra, mos të humbasin nga gjithë kjo mori informacioni. Një faqe siç e përmendëm më parë, që është Healthline, këtu mund të gjeni informacione nga më të ndryshme, por duke shkruar në anglisht, duke shkruar anglisht, këtu mund të gjeni informacione nga më të ndryshme sepse është një database globale e gjerë. Por unë duhet sugjeroj gjithashtu edhe YouTube-i, i cili aktualisht është një mega blog, është një mega portal ku mund të gjeni informacione akoma më të detajuara, pra edhe në audio, edhe në video. Për shembull, le të marrim një blog i cili quhet Mso diçka. Kjo është një blog shqip, pra flasim shqip për shqiptarët. Në këtë aktualisht në këtë gamë të gjerë mund të gjehen të trajtime të ndryshme duke filluar që nga sëmundjet kardiovaskulare, që nga sëmundjet e lëkurës, por nuk janë plotësisht të besueshme. E pra, sa do të pyesë, nga janë... kuptoj unë që janë të besueshme apo jo këto informacione këtu? Këto janë thjesht një gamë informacionesh që thjesht mund të orientojnë rreth një patologjie të caktuar. Pra japin një informacion të përgjithshëm, por okay, që kutova. Nuk shkojnë në target. Bëjmë një provë tjetër, le të themi dhimbje në kraharor, me që pak më përpara tek biseda më thatë që një nga gjërat që kërkohet më shumë janë problemet e zemrës. Sëmundjet kardiovaskulare. Sëmundjet kardiovaskulare. Kështu që okay, mund ta bëjmë në anglisht ose në shqip, nuk e di si do ishte më mirë kërkimi, pain chest apo dhimbje në kraharor. Po, mbase aktualisht mund të shkojmë edhe siç e thamë edhe më parë tek blogeri ose mega data center YouTube-it që mund të gjejmë këtu për arrestin kardiak ose dhimbje të gjoksit. Okej. Okay. Ose mund ta bëjmë edhe në shqip. Okej. Okay. E provojmë me arrest kardiak. Po, me arrestin kardiak. Nëse jemi në YouTube dhe shkruajmë arrest kardiak në shqip, normalisht do dalin disa video në këtë data center, pra në këtë database gjatë së cilës persona ose pacientët. Edhe intervista le të themi. Edhe intervista gjithashtu, po, edhe spekulime të ndryshme apo ide dhe koncepte të ndryshme etj etj, dhe cilët janë pasojat, pra mund të gjejnë një mori informacionesh, por nëse e provojmë në Google, se kam përshtypjen le të themi një 70 vjeçar që ka dhimbje në gjoks në një moment saktuar, edhe sapo ka mësuar të përdori internetin, nuk besoj që shkon në YouTube, por shkon direkt te Google dhe mund të kërkoj, nuk e di, arrest kardiak, dhimbje në zemër. Po, atëherë ne do ta shënojmë. Atak, po, mund të ta atak kardiak. Po, jemi në Google dhe mund të shkruajmë aktualisht këtu arrest kardiak. Edhe siç e shikojmë aktualisht edhe në shqip, dalin një gamë informacionesh në këtë database, ku personat mund të shikojnë. Po dhimbje, dakord, po dhimbje në kraharor ose dhimbje gjoksi, megjithëse gjoksi kanë përshtypjen. Dhimbje në kraharor. Në kraharor do ishte e duhura. Po. Jam kurioze. Aktualisht ja. Kemi një mori informacionesh gjatë të cilës shikojnë pra përcaktojnë. Këtë do zgjedhim neve. Këtë do zgjedhim nga këto i mori informacionesh. Unë mendoj që zgjidhja më mirë është që të drejtohemi në klinikat edhe në qendrat spitalore. Atë po, ajo është zgjidhja e parë. Ndryshe, por nëse duhet të kërkoj një informacion paraprak që të mos më zër paniku. Aktualisht mund të drejtoheni në YouTube dhe mund të shkruani ose në Google. Pra nuk ka një specifikim caktuar sepse faqet janë ekzistojnë miliona blogger edhe miliona aktualisht faqe të cilët i japin dhe shpjegojnë informacione të ndryshme, por që sugjerimi im që dua që aktualisht i ndërgjësoj qytetarët të drejtohen më njëherë tek mjeku, real dhe jo tek doktor Google, pra ke ky doktor virtual që thjesht i difuzon dhe më pas i shton dhe një patologji tjetër që është aktualisht patologjia neurotike dhe stresi. E kuptoj. Nuk e di, çfarë mund të kërkojmë tjetër, një nga le të themi
Për simptoma që kërkohet më shumë edhe po, edhe trajtimi i tumoreve ose i kancereve. Okej. Okay. Po që nuk besoj njerëzit futen direkt dhe kërkojnë trajtimin e tumoreve mbase mund gjendur në gjoks, mund të ishte një nga gjërat që mund kërkojnë mbase shumë gra e vajza, mendoj unë që mundet të kenë ndier diçka ose mund të kenë frikën se mund të kenë një tumor. Po, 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 mund të edhe aktualisht ta përcaktojmë ato. Ja, doli më njëherë gjendra në gjoks. Po, po, po. Edhe Ermand, tani në gjithë këtë search pra, në gjithë këtë kërkim, po ta shohim ka një faqe aty që thotë kokra në gjoks, pesë arsye pse krijojnë që lidhen me kancerin, ndërsa ka edhe të tjera që mundet, pra, do të bëjnë lidhjen direkte një gjendre me sëmundje tumorale dhe me kancer. Dhe kjo besoj shton frikën, shton panikun. Sigurisht, edhe panikun edhe frikën normalisht. Se jo çdo gjendër që mund të kemi në gji ka të bëjë me sëmundje tumorale, a? Sigurisht, kjo ideja dhe koncepti është çdo gjendër që shfaqet, pra organizmi ynë është aktualisht përmban viruse, përmban baktere, përmban çdo gjë, por këto që mbahen në kontroll nga sistemi imunitar. Prandaj i sugjeroj aktualisht të gjithë pacientëve, qoftë ata të cilët kanë sëmundje të lehta, edhe situata akute, pra probleme siç mund të jetë një kancer apo një tumor apo një arrest kardiak, mund të psojnë, mos u fokusoni tek kjo larmi e gjerë dhe e gjatë e këtyre rrjeteve sociale, sepse është kosto shëndetësore e juaja kjo zvarritje. Drejtohuni tek mjeku. Do ta thoja unë, por e tha Ermandi më mirë këshillën, pavarësisht kërkimit të jashtëzakonshëm që edhe informacionit të jashtëzakonshëm që mund të gjeni te doktor Google, shkoni më një herë te mjeku. Do të falenderoj shumë për gjitha shpjegimet. Është kënaqësi shumë e madhe aktualisht që isha pranë jush. Edhe duke pasur parasysh që Hipokrati është i vetmi emision i cili është targeti dhe u sugjeroj të gjithë aktualisht qytetarëve të ndiqni këtë emision si rezultat, sepse ka aktualisht mjek profesionistë të cilët ju thonë të vërtetën çdo gjë. Faleminderit. Ndërkaq do djegim një material shumë interesant. Çfarë mendojnë njerëzit pikërisht për kërkimet në internet lidhur me simptoma apo probleme të ndryshme shëndetësore? Kemi rubrikën Vox Pop. Pra, i besojnë qytetarët këtyre kërkimeve apo jo? Shihemi pas pak bashkë. Shfletimet në internet janë bërë një trend global përmes të cilit qytetarët kërkojnë informacione nga më të ndryshme duke përfshirë këtu edhe përshqetësimet e tyre shëndetësore. Por le të shohim se çfarë impakti ka lënë Dr. Google tek qytetarët. A kanë krijuar ata varësi apo jo? Zojm përshëndetje, t'ju bëj një pyetje. Ju ka ndodhur ndonjëherë që kur keni pas ndonjë shqetësim shëndetësor, të keni klikuar në internet për të parë çfarë simptomash keni, me çfarë lidhen? Të shikoj këtu. Po, të shikosh në telefon? Jo. Iki direkt në doktoresha. Po, kam googluar për shumë gjëra, madje edhe në Shtatzani, ku jam që në Shtatzane, po për këto simptomat e tanishme nuk googlojmë. Pa tjetër, googlojmë, pa tjetër. Kur ke pas në një problem shëndetësor, të kesh klikuar në internet për simptomat? Jo. Asnjëherë? Asnjëherë. Po, kemi klikuar. Jo, s'më ka ndodhur asnjëherë. Po dhe mund të ketë ndodhur, po si një formë dhe si një fazë parë, jo si një përgjigje përfundimtare. Nuk i ke besuar. Çështja nuk është nuk i kam besuar. Njeriu duhet të jetë analitik edhe të vëri në balancë vërtetësitë e atyre që mund të shkruajnë nga çdo kush në internet dhe pastaj pjesën e një specialisti, të një doktori, të një mjeku që mund të t'i japë përgjigje të vërteta që kanë baza shkencore. I besoni këshillave shëndetësore që merrni në internet? Jo, absolutisht jo. I besoj sepse nëse është e thënë nga një doktor, nëse është e thënë nga doktori, normalisht që s'e besoj, se është diçka virtuale. Po, me thënë të drejtën, domun edhe të ngatron edhe të konfuzon se çdo gjë është e përcaktuar aty. I besoni përgjigjeve që mund të japin këta? Jo. Tu nuk besoj. Përgjigjet shkencore i besoj faktikisht, po përgjigjet e tjera varet se mund të jenë edhe mendime të njerëzve të ndryshëm. I besojmë, si se besojmë. Jo, nuk i besoj. Ka pasur ndonjëherë rast kur ju jeni shqetësuar edhe më shumë se ç'duhet? Është vërtet, më shumë se ç'duhet, sepse ne jep çdo gjë më të detajuar edhe pasaj kur vetë te mjeku qetësohesh, mendon që s'është ajo. Po mund t'i ke menduar shqetësime që mund të jenë shqetësime si ato që janë simptoma. Deri tani nuk kam pasur asnjë problem, kështu që thjesht kam lexuar për kuriozitet fakte shkencore. Tjetër gjë, jo. Ju ka stresuar më shumë përgjigjja që ju ka dhënë doktor Google? Dgjoj, ajo është informacioni që duhet marrim, duhet ta dim gjithë se kush jo për çdo gjë mund të vemi direkt në klinika, mund të lexosh, të aplikosh dhe ka plot informacione pafund. Ju ka ndodhur për shembull që teksa keni parë në internet e jeni shqetësuar edhe më shumë edhe t'jeni stresuar më shumë nga ajo që keni lexuar? Ka raste që edhe kjo ndodh, që shqetësohesh, ka raste sikur të japin më shumë me fjalë
të konfuzion? Jo, simptomat pak a shumë janë të ngjashme, organizmat paraqesin pjesën më të madhe simptomat të njëjta. Ideja është një konsult me mjekun kanë qenë rasti i parë ku unë do duhet të shqetësohesha apo të ndjeja një farë ankthi dhe presioni për çka mund të kisha në organizëm. A mendon se mund të krijosh varësi nga interneti? Po, patjetër. Patjetër, sidomos duke filluar që nga moshat e vogla bëhen më shumë të varur, se ne më të mëdhenjtë pak më ndryshe. Arrim ta menaxhojmë. Besoj se jo. Sepse është diçka virtuale dhe nuk duhet besuar 100%. Po, mendoj. Po. Patjetër që krijojnë. Jo. Krijohet varësi. Jemi rikthyer në studion e Hipokratit, tashmë për të biseduar me doktor Ervin Rapushi, i cili është mjek reumatolog. Mirë se erdhe, doktor. Mirë se u gjeta. Jemi gjithmonë duke biseduar për argumentin e parë të këtij emisioni, pra doktor Google apo fiksimi varësinë që kanë njerëzit ndaj informacionit në internet. Në fakt jam kurioze, doktor, sa të shpesht janë pacientët që paraqiten tek ju pikërisht pasi kanë klikuar, pasi kanë kërkuar në internet lidhur me një simptom apo një problem të caktuar shëndetësor? Në të vërtet, kjo është një situatë e cila haset rëndom dhe gati për ditë në praktikën klinike. Gati për ditë praktikën klinike, gjithmonë minimalisht mund të jesh një pacient i cili të drejtohet në lidhje me pjesën e cyberhipokondrizmit. Dhe normalisht, kjo është një gjetje e re kohët e fundit. Gjithsesi, pacientët të cilët vinë, klasifikojnë në dy grupe me këtë lloj të themi çrregullimi për shtatje, ku grupi i parë janë pacientët të cilët për një dhimbje X, qoftë dhimbje inflamatore, mekanike apo për diçka tjetër që ka ndodhur në trupin e tyre, lexojnë, googullojnë dhe pastaj drejtohen tek mjeku. Një grup tjetër është një grup pacientësh të cilët ne i kemi diagnostikuar dhe i themi dhe u adhuri e kemi dhënë diagnozën dhe pasi kemi dhënë diagnozën fillojnë googullimin për të parë në lidhje me sëmundjen e tyre. Pra në farë mënyrë verifikojnë diagnozën që ju i keni dhënë përmes. Jo vetëm verifikojnë, internetit. Por ata shohin se deri ku shkon sëmundja e tyre. Në të vërtet, pacientët të cilët duhet të googullojnë, duhet të kenë një farë përshtatshmëri apo një farë informacioni mjekësor të adekuat për të cilën të përshtatin simptomat të cilët ata kanë me ato çfarë gjejnë në Google. Në të vërtet, në këtë tip të dytë pacientësh, ata të cilët googullojnë pasi kanë marrë diagnozën dhe që verifikojnë simptomat, kanë një efekt pozitiv për arsye sepse dhe mjeku është i mbrojtur për të ditur se çfarë i pret, dhe pacientët vetë koshient e di se çfarë i pret në kuadër të kësaj diagnoze. Por problemi më i madh janë pacientët e grupit të parë, të cilët një simptom e cila mund të jetë inekzistent ose që nuk ka një farë rëndësie klinike, e shumë fishojnë dhe induktojnë simptoma të tjera. Do të arrin deri aty, për shembull, ju jeni mjek reumatolog, jam kurioze, për shembull, vin njerëz të cilët kanë një dhimbje të lehtë kyçi, të kyçeve dhe mendojnë që kanë një sëmundje gati të pashërueshme të sistemit kockave. Kjo është pjesa më e madhe. Domethënë, vjen për një pas një aktiviteti sportiv ose qoftë një ecje të gjatë, kanë një dhimbje të gjurit, të cilën interpretojnë dhe si ëntje ose thon ngrim gjezësh të ëntur dhe pyetja e parë që bëjnë është a kam tumor në gjuhën? Kjo është domethënë pjesa më sfiduese, të cilën duhet i mbushësh mendjen që dhe tumorët nuk zhvillohen për një periudhë kaq të shkurtër, sepse vërtet lexojnë dhe shohin që tumorët e kockës japin ëntje, tumorët e indeve të buta japin ëntje, por nuk lexojnë pjesën tjetër që thotë që kjo ëntje nuk vjen më njëherë brenda 24 orëve, por ka të kohën e saj në të cilën zhvillohet një patologji. Jam kurioze, gjithë kjo e vështirëson punën tuaj si mjek? Se që është një fenomen shumë interesant, të paktën unë personalisht e shoh shumë interesant, duket sikur po, domethënë Google dhe interneti po sfidon mjekët edhe shkencën gati gati. Po sfidon shumë dhe unë mund të them në Facebook ka ekzistuar një shprehje që her pas here jepej në gjithë pejgjet që thoshte edhe në pejgjet që kanë pacientë, që thoshte doktori nuk paguhet për ato që lexoni në faqet kibernetike. Kështu që normalisht ta vështirëson punën për arsye sepse e para duhet luftosh që të mbushësh mendjen, e dyta duhet përjashtosh atë diagnozë që ai të jetë 100% i bindur që nuk vuan nga kjo lloj patologjie. Dhe kjo kërkon në fakt dy gjëra. E para kërkon një aftësi klinike për ta kundërshtuar, dhe e dyta kërkon që pacienti duhet dhe të shpenzojë dhe duhet patjetër që përveç anës mjekësore të bësh, duhet bësh anën humane, në sensin që jo vetëm psikologjike, por edhe pjesën ekonomike, sepse një pjesë ekzaminimeve janë ekzaminime të kushtueshme. Pra, që t'ia ulësh deri në atë formë limiti që ti përveç të pjesë psikologjike t'ia mbushësh mendjen që pacienti nuk e ka këtë patologji, por me disa teste të shkurtra të vogla laboratorike apo ekzaminime radiologjike ti thua që shikoj këto i bëm të gjitha dhe aktualisht nuk e ka këtë lloj patologjie. Është grupi pacientëve të cilët kanë diçka të vogël, e cila mund të jetë primum e para e cila fillon një sëmundje.
nuk është vetëm pjesa e leximit në Google të Googleimit, por është edhe në bisedat e përditshme me njerëzit, do të thosh. Me njerëzit ku okay. është diagnostikuar me këtë lloj sëmundje, ka këtë lloj problemi dhe ja imponon vetes ato sëmundje duke mos i pasur. Kjo është pjesa të themi që është pjesa më problematike. Për arsye sepse jo vetëm këshillimi psikologjik i nevojshëm, por përveç kësaj, ata shpeshherë dështojnë dhe paraqesin një grup tjetër simptomash, janë simptoma neuromuskulare, pra diçka që bëhet kronike, kalojnë ato që quhet sindroma fibromialgjike. Ku pacienti është detyruar që të marrë mjekim në lidhje me këto lloj probleme të cilët ai paraqet. Pra, me ç'kuptoj, domethënë gjithë kjo informacion që këta njerëz, këta pacientë kërkojnë, rezulton vicioz. Një rreth vicioz, të cilët por pastaj rezulton edhe gati në përkeqësime dhe të gjendjes psikologjike të vetë pacientëve. Për mundësi për aktivitet përditshëm për të realizuar punën, për të realizuar një jetë sociale adapte, për të realizuar, të themi, një jetë familjare adapte. Dhe në këtë moment përfundon që këta lloj pacientësh janë detyrimisht duhet të mikohen. Sipas jush, kjo varësi nga interneti ndodh tek çdo pacient apo le të themi tek ata njerëz që janë të klasifikuar si hipokondriak apo le të themi në rastin konkret cyberkondriak, pra të fiksuar pas internetit, ëh, jam pacientët hipokondriak mund të jenë edhe jashtë pjesës së internetit. Aty të fiksuar kundrejt një patologjie, të cilët mund të kenë diçka të vogël por që shumë fishojnë. Por aktualisht pjesa më e keqe është kjo pjesa e cyberkondriakizmit, në të cilët pacientët çdo gjë shumë fishojnë nga ato të cilët ata lexojnë. E thashë pak më përpara që pacientët të cilët vinë dhe janë hipokondriak duhet të kenë një farë kulture shëndetësore, një farë informacioni shëndetësor. Kryesisht janë moshat e reja. Janë moshat e reja, të cilët kam lexojnë. Edhe për shkak të moshave janë ata që kërkojnë edhe më shumë në internet, kanë edhe më shumë akses në internet. Edhe këtë do ndalesh një fakt që janë është edhe që tha edhe pak më parë që normalisht ekzistojnë sajte të klinikave shumë specializuar për patologji të veçanta, të cilat informacionin e kanë shumë të saktë dhe të thjeshtësuar në lidhje që pacienti ta kuptoj. Mandej janë disa sajte të cilët nuk kanë lidhje fare, por që për arsye nga më të ndryshme japin sëmundje dhe simptoma të cilës ose janë e pam pak më parë, në fakt bëm një kërkim në internet edhe demonstruam që grumbullon një sërë simptoma. Ka një dhimbje lehtë në krahror ose një gjendër tek sëmundje tek tumorale, pra tek kanceri i gjirit. Ndërkohë që për një mjek është shumë sfidues ajo dhimbja e krahrorit. Aty për shkak të shumë simptomatologjive dhe për shkak të shumë patologjive të mundshme që mund të kapin ka fazën e krahërorit, këto i thjeshtësojnë aq shumë sa që duke pasur 2-3 simptoma japin të paktën 2 ose 3 diagnoza, që pacienti drejtohet në 2-3 specialitete, edhe duke mos pasur absolutisht asgjë. Mendoni që kanë nevojë për një trajtim të specializuar këta lloj pacientësh, pra cyberkondriakët të fiksuarit pas internetit? Po, e thashë pak më sipër, normalisht pjesa e parë e trajtimit na takon ne. Ne takojmë mjeku specialist ku drejtohet. Thash, fjalë profesionalizëm dhe ekzaminimi që bëhet, mundojmë që ti mbushim mendjen që nuk kanë një patologji të caktuar. Momentin që prapë nuk e kanë këtë, mund të bëhet diçka tjetër që tu jepet një mjekim, i cili është një mjekim thjesht a priori me vitamina, në mënyrë që ata thjesht të qetësohen për pjesën që po e mjekojnë këtë gjë. Qoftë se përsa drejtohen tek një mjek, kanë besim te mjekët të cilët kanë vajtur për të diagnostikuar për patologjitë që ata suspektojnë apo mendojnë që e kanë. Pjesa tjetër, kur dhe kjo gjë dështon, atëherë kemi këshillimin psikologjik që drejtojnë tek një psikolog për këtë lloj problemi, dhe mandej të thash kur këto shoqërohen dhe bën një problem kronik dhe pacienti lodhet dhe kalon ato pjesën të themi e stërollatjes dhe stërmundimit të pacientit që i cënon dhe jetën dhe zhvillojnë dhe sindroma të tjera të fibromialgjisë, atëherë në këto raste ata kanë detyrueshme që të marrin mjekime. Doktor Ervini, faleminderit për momentin, për këtë pjesë. Ne do të diskutojmë prapë bashkë në studion e Hipokratit, por për argumentin e dytë që do të trajtojmë sot në emisionet, të falenderoj për momentin. Ndërkaq, duhet ndalemi tek një tjetër moment për të plotësuar, le të themi, kuadrin e plot të këtij fenomeni kaq masiv me cilin për cilin biseduam dhe doktor Ervinin. Ne kemi fjalën për farmacit, sepse pasi bëjnë këto kërkimet në internet, shumë njerëz shkojnë në farmaci edhe kërkojnë ilaçe specifike bazuar tek kërkimet që kanë bërë dhe tek këshillat që kanë marrë nga doktor Google. E ndjekim materialin. Akoma më shqetësuese bëhen gjërat kur rekomandimet shëndetësore nga interneti qytetarët i marrin për të mirëqëna dhe zgjedhin të vetë diagnostikohen ose të vetë trajtohen me ilaçe. Ndaj edhe ne jemi përshëndruar në farmaci Agimi për të pyetur farmacisten, jona përshëndetje, si ju kuptoni nëse një person, një klient, vjen në farmaci me sugjerimet nga doktor Google, le ta quajmë, ose nga një mjek?
specialist. Kryesisht ata janë të pajisur me recetë, ndërsa pacientët e cilët nuk janë të pajisur me recetë dhe kanë parë në Google, vijnë tek ne më tepër për të marrë një konfirmim për ato të cilët kanë lexuar. Ajo të cilën e bëjmë është që bëjmë një bashkëbisedim me pacientin për të parë informacionet të cilat ata kanë marrë dhe kryesisht duke qenë se ata nuk janë të informuar, marrin konkluzione të përshpejtuara dhe të gabuara. Kështu që ajo që këshillojmë të gjithë është të shkojnë te mjeku për simptoma sado të lehta që të kenë. Jona, sa shpesh hasen në farmacinë tuaj klientët të cilët vinë me sugjerime nga Google-i? Mund të them që ka një përqindje relativisht të ulët, ata janë pacientët me një moshë të re, 25-35 vjeç mund të themi, ndërkohë që mosha pak më të mëdhaja, ose sidomos pediatria, shkojnë pothuajse 100% te mjeku, edhe integratorët e vitaminat ata e marrin me rekomandim mjeku. Ndërsa pjesa tjetër, pra rinia gabon duke parë në Google, sidomos për shembull për probleme dermatologjike, nuk po flas për dermokozmetikën, po flas edhe për antibiotikët lokal, ata vijnë direkt tek ne, marrin për shembull edhe fotografi nga interneti, gjë të cilën unë nuk e këshilloj. Sepse ka njerëz zakonisht shumë efekte anësore. Them të gjithëve të shkojnë te mjeku. Ndërsa tani do të ndjekim një insert, një material mjaft interesant lidhur me dëshminë e një personi që vuan pikërisht nga cyberkondria dhe ndihmën e duhur psikologjike për të. Menjëherë më pas do të jetë për të mbyllur edhe trajtimin e këtij argumenti të parë sot në emision, do të jetë rubrika Lifestyle Medicine nga Diola Dosti natyrisht. Rikthehemi pas pak, do të kemi mundësinë të bisedojmë për çështjen e dytë, argumentin e dytë sot në emision. Cyberkondria apo dëshira për të kërkuar informacion mjekësor domosdoshmërisht nëpërmjet internetit, po kthehet në një problem vërtet të madh dhe me tendencë në rritje. Ky term përdoret për të përshkruar ato raste kur njerëzit mbijetesen nga kërkimi i informacioneve shëndetësore në internet. Këta persona kalojnë orë të tëra duke googëlluar informacionin që duan të marrin dhe në vend që të ndjehen më të sigurt, u ndodhe kundërta. Mbushen me ankth dhe kam frikë se po kalojnë një sëmundje vdekjeprurëse. Unë kërkoj në internet gjithë kohën. Kur Jennifer ka një problem të vogël shëndetësor si një dhimbje koke apo një skuqje lëkure, mund të qëndroj përpara kompjuterit me orë të tëra. Shoh figura të tmerrshme të skuqjeve të lëkurës online dhe një pjesë e imja më thot: "Falenderoj Zotin që skuqja ime nuk duket e tillë." Por për njerëzit që vuajnë nga ankthi dhe Jennifer bën pjesë në këtë kategori, pamjet që shfaqen në internet shkaktojnë një shqetësim të madh. Pamjet në internet shpesh më ngatrojnë. Unë kërkoj për një dermatit dhe interneti më fut në labirintet e veta dhe unë mendoj në fund se kam një kancer lëkure. Pikërisht kjo situatë quhet cyberkondri. Pra një person që ndihet në ankth, kërkon ndihmë në internet dhe kërkimi që bën në vend që ta qetësoj, nuk bën gjë tjetër vetëm se shton ankthin e saj. Unë kam punuar për një kohë të gjatë me persona që qëndrojnë mbi 5-6 orë në ditë në internet. Ti fillon kliko në internet simptomat e tua dhe të del një listë me simptoma. Përpasoj, shqetësohem e filloj të flas me vete dhe ankthi im shtohet. Në vend që Jennifer të ndihet e sigurt për informacionin e marr, ajo mbushet me ankth dhe është e bindur që diçka shumë, po shumë e keqe po ndodh me të. Për më tepër, këtë situatë e rëndojnë bllloqet e komenteve të njerëzve të pakualifikuar, që gjithashtu bëjnë ekspertin, të cilët, megjithëse në ndonjë rast mund edhe të japin një informacion të vlefshëm, në pjesën më të madhe përkeqësojnë situatën për njerëzit që vuajnë nga cyberkondria. Kjo situatë kërkon patjetër ndihmë dhe trajtim mjekësor, sepse qëndrimi për orë të tëra në internet dominon jetën e këtyre njerëzve. Ndërhyn në aktivitetin e jetës së përditshme, në humorin e tyre, në punë dhe në familje. Ky është momenti, sipas psikologut, kur këta njerëz duhet i drejtohen profesionistëve për t'u nështruar të ashtu quajturës terapisë së sjelljes, sipas së cilës ata duhet të heqin zakonin e kërkimeve në internet dhe të përballen me frikën e tyre. Kjo terapi bën që njerëzit cyberkondrik të fillojnë të analizojnë faktet, të arrijnë të kuptojnë se për shembull një simptom e lehtë si një dhimbje stomaku është më shumë një kondit beninje ose e pazararshme se sa një sëmundje vdekjeprurëse. Gjithashtu, kjo terapi i ndihmon këta njerëz të mësojnë të jetojnë me paqartësitë e tyre, të ndërpresin bashkëjetesën me internetin dhe t'i kthehen jetës normale. E kuptoj që zgjidhja e problemit tim është ndërprerja totale e klikimit në internet.
Unë e para duhet ta kuptoj dhe të ndaloj një gjë të tillë për veten time. Për të gjithë ju që nuk keni vullnetin ta ndaloni googëllimin, ndiqni këshillën e psikologut. Drejtohuni qendrës shëndetësore më të afërt. Përshëndetje miq të Hipokratit. Doktor Google, a është profesional apo jo? Një histori shumë interesante me një djalë i cili quhet Indrit, i cili fatkesish para disa vitesh ka pasur një aksident, por nëpërmjet të Doktor Google Professional gjithmonë ka arritur që të shëroj kockën e tij në një kohë rekord. Djegim historinë e Indritit. Përshëndetje, unë jam Indriti. Dua të ndaj një histori të shkurtër me ju, ndoshta pak të dhimbshme për mua, por shumë të dobishme. Para rreth 8 viteve pasova një aksident rrugor, mora një frakturë në krahun e majt, i kjo ishte kocka ulna e bryllit, ishte domosdoshme një ndërhyrje kirurgjikale, në mënyrë që të vendoseshin disa element metalik dhe kockat të përputheshin sa më mirë. Ndërhyrja doli me shumë sukses, i bërë nga një mjek ortoped, profesionist rallëcu. Nuk u mjaftova me vetëm me protokollin mjekësor, po duhet të bëja diçka me patjetër në mënyrë që të rekuperoja sa më shpejt. Ndoshta e shtyrë nga kurioziteti dhe nga dhimbja fizike, fillova të kërkoj në internet, në Google, për orë të tëra. Ndesha me një mjek nutricionist shumë të suksesshëm në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Michael Gregor. Veçova disa elementë, dihet që ushqimet na shërojnë ose edhe mund na smurin, varet. Disa elementë të rëndësishëm për shëndetin e kockave ishin marrja e këtyre elementëve: kalcium, magnezium, fosfor, potasium, proteina me patjetër, vitamin K, vitamin C, zinc, antioksidant. Ku ka më mirë se sa një lëng i përbërë nga lëngu i mollës, karrota dhe pak panxar. Kemi brenda antioksidant, vitamina C, potasium, beta-karoten, kemi vitamin K, fibra. Lëngu i portokallit. Dihet që portokalli ka shumë vitamin C, por çuditërisht ka dhe shumë kalcium. Spinaqi dhe brokoli. Kalcium, hekur, zinc, fosfor, magnez. Diçka e veçantë ndesha tek sallata selino. Një sallatë shumë e veçantë sepse ka 23% sodium. Një lloj si kockat tona, 23% ka potasium, magnezium. Madje ka dhe forma me kockat tona. Mëngjezim përbëhet nga banane, qumësht soj, tërshër dhe kia. Në një përzierës, në një grirës, dihet që banane kemi magnezium, tek qumësht i sojës kemi kalcium, kemi tërshërën dhe farat kia që janë një mrekulli, kemi zinc, biotin, magnez, potasium. Gjithmonë duke zgjedhur produkte sa më cilësore, për shembull unë vazhdoj të zgjedh në ranzin. Ndodhi mrekullia. Pas rreth 40 ditëve, pasi mjeku shikon grafin e kockës së thyrë, është e pabesueshme për të që për 40 ditë kocka mos dukesh më fraktura. Shpreha që ne jemi çfarë ham duhet të jetë pak më saktë. Unë mendoj që ne jemi çfarë zgjedhim të ham. Rikthyer në studio, por tashmë do të kalojmë pikërisht tek argumenti i dytë, të cilin anoncova që në fillim të emisionit të sot. E kam fjalën për rolin e suplementeve mjekësore që ndikojnë drejt për së drejti në rritjen e imunitetit të organizmit ton. Përpara se të zhvilloj bisedën, pjesën e dytë të bisedës me doktor Ervinin, do të njekim një material lidhur me një suplement specifik, konkretisht vitamina C e bashkuar me vitaminën D3 dhe zinkun, dhe më pas do të zhvillojmë bisedën. E shohim bashkë. Imuniteti është aftësia e trupit të njeriut për t'i rezistuar pothuaj të gjithë organizmave dhe toksinave të huaja, të
të cilat tentojnë të dëmtojnë indet apo organet e tij. Imuniteti arrihet nëpërmjet sistemit imunitar, të cilin e përbëjnë organet dhe qelizat e shpërndara në të gjithë trupin. Sistemi imunitar mund të shihet si një sistem dinamik, ndërveprues midis njeriu dhe mjedisit. Një numër i madh faktorësh mund të ndikojnë negativisht në gjendjen e sistemit imunitar, si stresi, plagështia, lodhja kronike, konsumimi i pakët i vitaminave dhe mineraleve, mënyra sedentare e jetës pa aktivitet fizik, pirje e duhanit e të tjera. Sistemi imunitar i shëndosh është parakusht themelor për shëndetin e njeriu. Nëse sistemi ynë imunitar funksionon siç duhet dhe nëse funksioni i tij nuk është i dëmtuar, rreziku i zhvillimit të sëmundjeve është i pakët. Sidomos i sëmundjeve të shkaktuara nga mikroorganizma si bakteret, viruset, mykrat e të tjerë. Rol të rëndësishëm në ruajtjen e sistemit imunitar të shëndosh kanë substancat e caktuara ushqimore, ushqimi i balancuar dhe shtojcat apo suplementet e caktuara ushqimor. Këto suplemente mund të ndikojnë dukshëm në mbrojtjen e organizmit tonë. Në mesin e shtojcave dietike e një rëndësi të veçantë kanë tre përbërës: vitamina C, vitamina D3 dhe zinku. Le t'i marrim me radhë pse janë të nevojshme këto vitamina. Vitamina C ndihmon në funksionimin normal të sistemit imunitar, mbrojtjen e qelizave nga stresi oksidativ, lehtësimin e streseve mendore dhe fizike, normalizimin e aftësisë njohëse dhe funksionimin e sistemit nervor, përthithjen e hekurit dhe reduktimin e vitaminës E, formimin më të mirë të kolagjenit për të pasur e ngjaku, kocka, mishra dhe dhëmb më të shëndetshëm. Gjithashtu, vitamina C ndihmon në reduktimin e lodhjes dhe këputjes. Vitamina D apo vitamina e diellit ndihmon në funksionimin normal të sistemit imunitar, përthithjen e fosforit dhe kalciumit, mirëmbajtjen e dhëmbëve, muskujve dhe kockave të forta, ndarje normale të qelizave. Për sa i përket zinkut, zinku ndihmon në përmirësimin e imunitetit, mbrojtjen e qelizave nga stresi oksidativ, metabolizmin e mikro dhe makro përzierësve, ndihmon gjithashtu në sintezën e proteinave, normalizimin e shikimit dhe së fundmi ndihmon në normalizimin e aftësive njohëse. Të dhënat shkencore tregojnë që kombinimi i përbashkët i këtyre suplementeve ndikon në mënyrë të dukshme në mekanizmat rigjeneruese në organizëm, duke ruajtur barazë peshën shëndetësore. Siç e thash pak më përpara, do të ndalemi pikërisht tek argumentat lidhur me suplementet që rrisin imunitetin dhe konkretisht tek bashkimi i vitaminave C, D3 dhe të zinkut, dhe do të vazhdojmë të jemi në studio me doktor Ervin Rapushin. Doktor, atëherë le të themi që një problem i madh që diskutohet sidomos kohët e fundit është imuniteti i individit. Një imunitet i mirë na mbron ndaj çdo sëmundje, jo vetëm ndaj koronavirusit që sapo kaluam. Le të themi sa rëndësi kanë suplementet tek rritja e imunitetit. Kanë një rëndësi të jashtëzakonshme. Është për pak në këto 4 dekadat e fundit që ka shumë studime në lidhje jo vetëm me pjesën e gripit dhe influencës, por ama edhe me patologji të veçanta të cilët ndikojnë shumë. Kanë efekt qoftë ku flasim suplemente, flasim kryesisht për pjesën e kriprave minerale, njëkohësisht edhe për pjesën e vitaminave, të cilat luajnë rol të rëndësishëm në organizëm, qoftë në nga reaksionet oksiduese, qoftë në lidhje me si koenzima në transkriptimin e geneve, qoftë edhe nga fenomene të ndryshme të reaksioneve biologjike që ndodhin në organizëm. Ajo që duhet kuptuar është që vitaminat dhe mineralet kanë një karakter të themi stinor, që do të thotë që në periudhën e verës, ku perimet janë të freskëta, nuk diskutohet që sasia që ne marrim dhe cilësia e vitaminave suplementeve është shumë herë më e madhe. Dhe prandaj gjithmonë këshillohet në periudhat të cilët imuniteti, të themi në klapa bie, një nga arsyet të cilët rrezon imuniteti, periudha e dimrit, është edhe nga mungesa e këtyre suplementeve. Aktualisht ajo që quhet formula e dimrit, që pati edhe një impakt shumë të madh gjatë periudhës në infeksionin SARS-CoV-19, ishte kryesisht marrja e suplementeve për të nxitur dhe për të ruajtur
për imunitetin e trupit. Që kryesisht konsistonte në një kombinim të vitaminës C me zinkun dhe me vitaminën D3. Pra janë të kombinuar, le të themi, në një është një mrekulli që janë të treja bashkë, në vend që duhet sepse është më shumë komode dhe me kosto ekonomike më të ulët, sesa të marrësh tre ilaçe dhe merr me një marrje të vetme dhe nuk e pse i merr dy tre herë gjatë ditës. Përveç këtij avantazhi, le të themi sa e favorshme është pikërisht fakti që janë disa suplemente në një preparat të vetëm. Pra, kur kombinojmë vitamina të ndryshme bashkë. Do të ndalemi këtij kombinimi, duke filluar që nga vitamina C. Ka një efekt në organizëm që quhet me efekte pleitropike, që do të thotë nuk vepron vetëm në një lloj mekanizmi, por vepron në disa mekanizma, disa reaksione biologjike që zhvillohen në trup. Është nxitëse qoftë imunitetit humoral, pra do imunoglobulinave, por njëkohësisht nxitëse dhe imunitetit qelizor, pra aktivizon qelizat mbrojtëse të trupit, kryesisht neutrofilet, makrofagët, qelizat natural killer, të në mënyrë të tillë që të shkojnë dhe të glabërojnë këto mikrobet, pavarësisht se lloj mikroorganizmi mund të jetë, qoftë mund të jetë viral, qoftë mund të jetë parazitar, qoftë mund të jetë bakterial, dhe duke ndihmuar, duke aktivizuar ato, por kanë dhe efekte kemiotaktike, pra njëkohësisht nxisin edhe ato lloj reaksione kemiotaksis, të cilët ofrojnë ose ftojnë dhe qeliza të tjera, po në mënyrë të tillë që inflamacioni të jetë më i plot dhe shkatrimi të jetë akoma më i plot. Dakor, po ta bëjmë pak më thjesht. Disa sëmundje ku rekomandohen suplemente, domethënë kuptimin që do të ndihmoni në rritjen e imunitetit për të përballuar këto sëmundje. Të kuptoj. Nëse fa ndalemi përsëri vitamina C te pjesa e parë. Atëherë vepron në pjesën e epitelit, qoftë në epitelin e lëkurës, në të cilën neve kemi kontaktin e parë me mikroorganizmat, ashtu dhe në epitelin bronkial, ku dihet që të gjitha bronkeve të sistemit respirator, ku dihet që të gjitha viruset, qoftë edhe bakteriet, veprojnë duke pjesën e parë që dëmtojnë pjesën e epitelit. Dhe është parë që vitamina C në doza të larta rrit edhe riepitelizimin dhe rivitalitetin e epitelit të rrugëve bronkiale, qoftë epitelit të lëkurës. Dhe aq vërtet është kjo, për shembull, është një studim shumë interesant i cili është bërë përpara 3 viteve në Amerikë në periudhën të cilën ishim në infeksionin nga gripi AH1N1. Është parë që pacientët të cilët ishin të shëndetshëm, po dhe për çdo lloj gripi tjetër, pacientët cilët ishin të shëndetshëm duke duke marr marrje ditore të vitaminës C nëpërmjet dietës, e ulin me 4% ditët e zgjatjes së infeksionit gripal. Ndërkohë, pacientët që merrin suplemente të mëdha nga 500 deri 1000 mg në ditë vitamin C, e ulin në 50% ditët e infeksionit, e cila është diferencë e madhe. Diferencë shumë e madhe. Ndërkohë që një studim tjetër që është bërë në Europë ka qenë që pacientët të cilët ishin me infeksione të ndryshme, sepse shpesh një infeksion viral komplikohet me infeksione bakteriale, me pneumoni ose me gjendje septike, doza shumë të larta të vitaminës C, gati deri të themi në 3-4 gram në ditë vitamin C, të dhënë në formë intravenoze, ndikonin shumë mirë për të ulur dhe shenjat dhe simptomat e sëmundjes. Pra, jo vetëm në pjesën fizpatologjike për ta frenuar sëmundjen, por njëkohësisht edhe për të përballuar më mirë simptomat e sëmundjes. E kuptoj. Edhe një diçka të fundit, ju e cekët pak në fakt, po produkti që ne po i prezantojmë edhe sot publikut, e kam fjalën pra bashkimi vitaminës C, D3 dhe zinc. Nëse mund të ndalemi, përveç sa i të pjesa e zinkut, çfarë roli ka në organizëm? Vepron në mënyrë të shkëlqyer në imunitetin qelizor, njëkohësisht në imunitetin e lindur. E dyta është që jon antioksidant shumë i mirë dhe njëkohësisht është një nga jonet rregulluese të homeostazës së organizmit. Kështu që në një gjendje në të cilën homeostaza si është një gjendje febrile, një gjendje temperature është e zgjatur, ndikon shumë mirë për të rregulluar homeostazën e trupit. Njëkohësisht që është shumë e rëndësishme që këto nuk është vetëm kombinimi pjesë që ne këta marrim këtë formulë në periudhën që jemi në periudhën e dimrit. Kjo mund të merret edhe gjatë gjithë kohës. Për çfarë arsye? E para sepse vitamina C dhe zinku nxisin fibroblastet dhe njëkohësisht ndikojnë edhe për rigjenerimin dhe për rritjen e elasticitetit dhe të gjakut. E dyta ndihmon për shërimin të dyja bashkë, aq më mirë akoma. Ndërkohë që nxisin shërimin e plagëve dhe kjo është një efekt shumë i mirë, prandaj personat që janë diabetik rekomandohet të marrin si suplemente, pavarësisht se marrin një sër preparatesh të tjera, këto përsëri janë të domosdoshme dhe janë të shkojnë paralelisht bashkë me to. Në qoftë se ndalni pastaj te vitamina D është shumë e rëndësishme qoftë edhe për fenomenet e epitelizimit të lëkurës, por njëkohësisht është e rëndësishme edhe për të rritur imunitetin e pemës bronkiale. Është parë që pacientët me deficit vitaminës D, duke mos futur këtu pjesën se po flasim për pjesën e mineralizimit kockor që është efekti kryesor i saj, ka një efekt shumë të mirë për sa i përket pjesës të themi që ndihmojnë për të rritur imunitetin e pemës bronkiale dhe për të pasur sa më pak infeksione pulmonare. Qoftë duke vepruar në nivelin e limfocitëve të këtë, njëkohësisht duke vepruar në nivelin e limfocitëve B për prodhuar imunoglobulina në mënyrë të tillë që të rritet imuniteti.
Doktor Ervini, faleminderit për gjitha shpjegimet. Ne do ta mbyllim në fakt të sot emisionin pikërisht me një mesazh promocional të realizuar nga gazetaria jon Leda Hysa lidhur me të gjitha përfitimet që kemi nga ky suplement që sapo prezantuam, pra bashkimi i vitaminës C, D3 dhe të zinkut. Faleminderit që na ndoqët, mos harroni na shkruani për çdo pyetje që mund të keni nëpërmjet rrjeteve tona sociale. Kalofshi bukur. Me të drejtë ju mund të pyesni se çdo të bëj unë me një kuti me vitamin C në dorë. Në fakt, ajo që ne mundohemi gjithmonë të sjellim në programin Hipokrati, janë gjëra që ju vinë sa më në ndihmë të gjithë ju që jeni duke na ndjekur, qytetarëve të tjerë që kanë nevojë për këshilla mjekësore dhe për njohuritë e duhura. Dhe ajo që dua t'i kushtoj një rëndësi të veçantë janë vitaminat C nga Fortex që vinë për të gjitha grup moshat, fëmijë dhe të rritur. Në ndryshim nga të tjerët, Fortex ka sjell vitaminën C së bashku me zinkun në kombinim me vitaminën D3. Një kombinim perfekt. A, dhe një detaj shumë i rëndësishëm është që këto vitamina nuk ka nevojë t'i pini me ujë, nuk ka nevojë as t'i tresni në ujë. Vinë vetëm me një bustin, është kjo bustina këtu, shumë komode. Mjafton kaq. Të pini këtë. Një bustin nga kjo dhe trupi juaj do t'ju falenderojë.